për një gjë një provë, Romir, gjë një provë, Romir. Gjë një. Një provë për të provuar të kuptosh. Seriozisht, ta them, po provuar të kuptosh. Më thonë një deklaratë Tiranës. 100 deklaratë. Një deklaratë Lulzim Bash. Te Tiranës, te Tiranës një gjë, një gjë vonë. Romir Tiranën, ama gjen dot një. Romir, pa fund. Zero. Pa fund. Po një provë, po them, u po them dhe ti gjë. U them se kjo është tuaj, tuaj. Jo, po gjen një provë. Un vi politika. Un vi këtu, po un vi këtu për treguar. Ka një marrëveshje të fshehtë. Po, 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 është gjithë, është gjithë, është gjithë skema, po, një provë, është gjithë skema sepse po të lutem, zotja, se vetë ata fundojnë unë para pyetën ta dëgjojmë. Se është në këtë situatë Partia Demokratike. Si në këtë situatë Partia Demokratike është për faktin se logoja e Partisë Demokratike zvarritet në procese gjyqësore. Gjykata e lartë sot duhet ta kishte mbaruar punën me atë logo. Dhe çfarë, ka një marrëveshje mes Bashës dhe Ramës që të zvarritet? Marrëveshja, marrëveshja është e faktit, është e tillë që sot opozita, sot njerëz Lulzim Bashës të afërt, sot financohen. Financohen. Dhe ndërpresësh fjalën? Marrin. Për çfarë do? Për çfarë do? Bëri një deklaratë, tha nuk dal më në televizion. Për kë?